Si jeni? Juve? Mirë. Mirë se erdhët. Mirë se ju gjeta. Më shumë kënaqësi të bëjmë prezantim të disa risive që kemi në shërbimin e ORL-s, që në fakt na vjen në pikën më të lartë të shërbimeve në rang republike. Përfshirë këtu edhe sistemi shtetëror dhe sistemi privat. Ky është kabineti që është i vetmi në gjithë Shqipërinë, doktoresha? Është i vetmi në gjithë Shqipërinë për dy arsye. I pari, sepse për herë të parë në Shqipëri prezantohet audiometria e gjuhës folur. Në këtë kabinet bëhen disa testime. Testimi i parë, që është për herë të parë në Shqipëri, është testimi i gjuhës folur. Audiometria e folur nuk ka ekzistuar më parë në Shqipëri, sepse duhet të përgatitej një listë të fjalësh dyrokshë të balancuara fonetikisht, detyrë të cilën e ka kryer doktor Adrian Giovanni, i cili është mjek shqiptar, por punon në Francë. Ai në bashkëpunim me një gjuhëtar ka përgatitur disa fjalë, i ka regjistruar në formën e një CD-je dhe ja ka bërë dhuratë që sot. Gjejmë rastin të falenderojmë edhe donatorët. Nëse një fëmijë ka implant koklear ose aparat dëgjimi, atëherë këtu bëhet testimi me aparat dëgjimi të vendosur ose me implant të vendosur. Sa ka funksionuar aparati ose implanti. Pra bëjmë një diagnostikim të plotë dhe japim dhe një vlerësim. Këto që ju shikoni, Pra dhe një zgjidhje. janë bokserat në të cilët bëhet audiometria në fushë të hapur për fëmijët e vegjël, të cilët nuk i nështrohen sedacioni për të bërë ekzamime elektrofiziologjike, ose që janë me aparate ose me implante kokleare. Ndërkohë, ne këtë testin audiometrisë vokale e kemi futur dhe ke audiometri tjetër, që është kabina audiometrike që ka ekzistuar gjithmonë në QST, po aty vjen nëpërmjet kufjeve dhe paralelisht në disa raste pacientëve ju bëjmë dhe audiometrin standarde dhe audiometrin vokale. Sa pacient përfitojnë nga ky investim? Përfiton çdo pacient që vjen në QST sepse shumicës i kryen. Ndërsa ke kjo përfitojnë kryesisht të fëmijët të cilët janë me aparate dëgjimi ose me implante kokleare, po themi 60 fëmijë në vit. Më qelloi rastësisht të bëj një cross check me një pacient me të implantuar që kishte bërë të njëjtin test në Itali dhe dolëm në të njëjtat pragje. Ky është një lajm shumë i mirë për gjithë ata pacientë, po edhe për të gjithë ata prindër, të cilët dëshirojnë që atë njëjtin trajtim që marrin diku jashtë, ta kenë tashmë të mundsuar edhe këtu. Urime juve, shërbimit edhe stafit. Ne kemi staf i cili ka punuar me këto teste më përpara për të ofruar këto shërbime të reja pacientëve.